19 vjet më parë në Ratkoc të Rahovecit nisi aksioni për dhurimin e gjakut. Për vullnetarët, kjo ngjarje është si ditë feste. Edhe është bërë tradite sikur në ditë feste. Gjaja më e vogël që mund më bën njeri është ta shtrinj dorën dhe dhurën për që ata më vërtet ka nevojë. Për mua është hera e tretë që e jap vullnetarisht. Është një ndjenjë shumë madhështore, kur e din që bëhet punë për bamirësi dhe gjaki shkon për njerëzit që kanë nevojë. Organizatorët dhe përfaqësuesit e qendrës për transfuzionin e gjakut janë shprehur të kënaqur me dhuruesit vullnetar të këtij lokaliteti. Tu e pa që gjithë njerëzit tu ikë margim, nuk e kemë besu që vim sot në këtë numër që jemi shumë të kënaqur. I lumi ai që është në gjendje edhe dhuron gjak. Së është mërëndësi ku shkon, mërëndësi është me dhanë. Puna flet vetë, është viti 19 nga aksioni parë në fshatin Ratkoc, pikërisht në odën e Bacës Mit, aty ku fillun celulat e para të dhurimit gjaku. Kemi vazhduar deri me sot, gjithmonë jemi të kënaqur. Si pas organizatorëve, mbi 200 vullnetarë u bën pjesë e aksionit tashmë tradicional i 19 me radhë për dhurimin e gjakut në Ratkoc.